se përket përdorimit e valutave në gjithë teritorin e Republikës Kosovës. Mirë po, kam përshtypjen në qovë se pas këti presioni, pra bashdan me të njëtin avaz institucionet qëndrore të Republikës Kosovës në këtë rast, edhe BÇK-ja të merë model vendimet e qeverisë, që të kemi tërhjekje ose shtyrje, atër i bie që të gjithë kjo sistem po funksionon me ryshet ad hoc, pa i menduar presionet e momentet e kthesa politike. Dhe më nuk, pse duhet ndërlidhur, sidomos nga aspekti ndërkombëtar, çdo lloj vendimi që në këtë rast pra përfshin interesin e serbëve, patjetër. Por pse a duhet ose është normale që të ndërlidhet gjithçka me procesin e dialogut? Peterson tha se duhet dialogohet ose në procesin e dialogut duhet shtohet edhe kjo temë. Pra, pse duhet kalojnë në këtë sitën e dialogut çdo vendim, qoftë edhe në rastin e respektimit të ligjit në Republikën e Kosovës. Kjo është praktikë e tmerrshme që ka qenë në vazhdimësi në këtë raportin e Bashkimit Evropian ndaj dialogut. Dhe ky raport nuk po arrin ndryshoj, pra parë lisaj po duhet të përdorosh prejen dyftësi e Bashkimit Evropian në vendosjen e gjithçkaje në tavolinën e diskutimit. Në qoftë se në ndërtesën e komunës së Zublin Potokut ndrohen dritaret, atëherë duhet diskutohet në Bruksel për të njëjtën dhe po bëhet kjo po konvertohet në një banalitet politik. Se edhe kërkesa si e tillë. Për shkak të jo korrektisë të Bashkimit Evropian apo edhe mënyrës së dialogimit, qoftë edhe të drejtpërdrejtë institucioneve tona me Bashkimin Evropian. Ju është lënë shumë hapësirë këtij lloj modeli, po paralelisht kësaj është një defekt tjetër. Me këtë pajtimin e ndodhur në Bruksel dhe në Ohër, nuk janë përmbyllur të gjitha çështjet. Pra, ky pajtim nuk është pajtim që është finalizues në kuptimin e pasjes në qendër të vëmendjes, njohjen reciproke, e cila do të zgjidhet paralelisht gjitha çështjet, të cilat mund të vinë më pastaj. Pra ju e dini, prej 2011 dhe deri më sot, për çdo çështje është dashur të diskutohet në Bruksel, edhe për çështjet që kanë qenë nonsens, dhe kjo i bie që Bashkimi Evropian dhe faktori ndërkombëtar në momente të caktuara me vendosjen e standardeve dyfishta të kërkesave të tyre, nuk është që edhe ata po e kryjnë punën e vetë si duhet. Po paralisht saj, ju është lënë shumë hapësirë. Keni parasysh në qoftë se hapësirë është lënë edhe për arsyen tjetër që nuk ka pasni për cilje, përveç se konsultim me faktorin vendosjes ndërkombëtar për vendimet e caktuara, edhe në qoftë se ato kanë qenë të mira. Rastin e targave, ka qenë vendim i mirë, nuk është bë konsult, nuk është bë hulumtim edhe i disponimit para prak. Mund të mos ketë pasur konsult edhe për këtë çështje, sepse ambasadori amerikan Jeffrey Hovenier e përmendit se si vendim, si i tillë që mund të jetë marrë së fundmi, nuk janë menduar dhe pasohet plotësisht. Në çfarë mund të ketë? Tashi, unë thash, po e mora si krahasim vendimin që ka qenë jashtëzakonisht i shkëlqyeshëm i vendosjes për çështjen e targave. Edhe vendimi i vendosjes së respektimit të rendit kushtetues, siç e përmendi profesori, sipas kushtetutës në Republikën e Kosovës është e vlefshme vetëm një valutë zyrtare. Pa të sikur të emrin, ndoshta me shpresë që nisën masë duhet këtë Kosova valutën e vet ose ngjajshme, mirë po, unë kur po them mos konsult edhe mos hulumtim i pozicion të disponimit edhe efekti çfarë mund të ketë më pastaj për arsye se po dalim jashtëzakonisht serioz. Unë po them prap, vendimi është jashtëzakonisht i shkëlqyeshëm, mirë po